Përshëndetje të dashur televizionist, Radio Televizionit Shqiptar, ja ku i takohemi këtë javë sërish bashkë këtu në stacionin Roz me mua Krisën, ku sot kam të ftuar shumë të veçantë, kam një mik të shtëpisë mund ta quaj, ai është aktor i njohur i humorit Eugene Plovishti. Eugene, përshëndetje. Përshëndetje Krisa, mirë se të gjej. Faleminderit që pranove ftesën për të ardhur në stacionin Roz. Çfarë faleminderit, unë mezi e kam pritur ftesën tënde dhe me të vërtetë. Po po, dhe kam plotësuar një dëshirë jo vetëm timën, po edhe të kolegëve të mi të fustanellës. Se sa herë kalon ti nëpër korridoret e RTS-s, ne tërë themi të ti intervistoj njërë kjo Krisa. Atëre? Po, ka dhe nga ta ishkan qef të ti intervistojnë edhe thonë ta intervistosh njërë këtë Krisa. Qa thua, do të marrë në konsiderat disa më the, do të ziftoj të gjithë antare të fustanellës. Me radhë, po. Po, pas te e, do me thënë. Por, unë kam fakt qef se duke qenë se unë kam qenë eftuar në fustanellë, ne kemi pasu dhe një loj skeqi bashkë, edhe unë gjithmonë në koridorit e RTS-s të them, e më dhori. Ju gjithë dhe pak si nisi dëshira për të qenë pjesë e botës e aktrimit, e ke dashur që i vogël apo duke u rritur duke kuptuar që kishte gjëja që të pëlqente më shumë? Është ka nisur herët normal, po edhe duke u rritur e duke e kuptuar, sepse unë kam qenë gjithkohës në kontakt me aktrimin, që ishat fëmijëris time, po nuk është se e kam ditur që atëherë që do ta vendosja përfundimisht që kjo do ishte rruga ime. Kam ardhur rrethanat në atë lloj mënyre, kam patur aktivitetet e një pasnjëshme. Derisa kam vendosur pastaj që t'i futem përfundimisht, që vendosa të ndisha shkollën, dhe shkolla pastaj deri këtu ka sjell rrugën vetë shumë natyrshëm, pas forcime. Po, por në fillimet e tua kanë qenë të vështira, si e ndjerje ndër ditë ku i paraqyquar, duke qenë se është një treg që është pak i vështirë këtu në Shqipëri. Shiko, të thash, mua më ka ardhur në mënyrë shumë graduale. Unë kam filluar si punëtor skene, karrierën, në kontakti imi parë, pasi kisha ardhur në shkollën e aktrimit për të bërë profesionist, kontakti imi parë, të punoja me profesionistët e teatrit, unë isha në pozicionin e punëtorit të skenës. Ka qenë puna e parë. Jam marrë me xhirime të vogla, në dokumentar, në kur na thrisnin, kur na merrnin kur ishim studentë dhe nuk ndihesha i parashikuar, por shkoja me shumë dëshirë. Mirë, po puna solli punën, duke bërë gjërat e vogla, filluan njohjet e tjera, ta provojnë mirë këtu, njëra atje duke shfaqur veten, talentin, pastaj më merrin edhe në përpunët e tjera, derisa nga zero. Nga zero. Po kuptoj. Po patjetër që po. Dhe ja ku jemi tani, ti je një aktor shumë i njohur, shumë i dashur për publikun, po e mba më ndaljen tënde të parë si e ndje, kur t'u dha mundësia që daljen time, të aktroje? Daljen time të parë, kur në televizion, thua? Në televizion, por ose më sa impaktin me publikun, le të themi, sa është emocioni më... Impaktin me publikun, unë kam një gjë shumë të çuditshme, që më ka ndjekur gjatë gjithë kohës që unë jam marrë me këtë pjesë, do me thënë. Nuk jam aq i mirë dhe nuk e ndjej veten aq mirë gjatë provave, deri në momentin që për ballë kam publikun. Aty marrë super gjiro pastaj. Të japë një loj emocioni, një loj adrenaline? Po, një loj adrenaline, po kur ti shikon gjitha to sy që presin nga ty dhe të shojnë, nuk e di, ndodh vetë vetiu, ajo se ti nuk është se ke një buton dhe thua tani që do vinë këta, unë do bëjmë të mirën. Jo, thjesht ndodh, thjesht është një lloj energjie që e lidh publikun me aktorin. Sepse ndodh që ka aktorë që emocionet... pas skenave, në prapa skenë kanë shumë emocione, ndjehen në ankth, si po, si do dukem, si do dalim. Ata janë aktor pastaj. Ti mendon se ata nuk janë aktor? Jo, nuk, emocione ka gjithkush, po prandaj nuk është gjithkush aktor, sepse unë si aktor, apo tjetri, di ti kontrolloj edhe ti menaxhoj emocionet e veta, dhe përveç se të menaxhoj emocionet e veta, po të menaxhoj edhe emocionet e atyre 700 syve që janë duke e parë atje, po themi. Prandaj është punë e vështirë dhe nuk e bën kushdo. Ata që s'menaxhojnë dot emocionet e tyre mbrapa skenës, nuk mund të menaxhojnë 700 njerëz përballë. Prandaj them që janë aktor. Dhe ti mendon se është bërë shumë e lehtë tashmë që gjithë secili të futet të bëhet pjesë e botës së aktrimit, sepse kemi parë që e lehtë nuk është bërë. Shikoj, kushdo mund të futet. Ti sot me një mua, të lutem, mund të vi unë ta bëj një numër atje me ty dhe mund ta fillosh nga hiçi, një dalje atje. Por nëse ti se ke reale dhe nuk je i sinqert me veten tënde 100% do të seleksionoj rruga, sepse duke u kapur pas të tjerëve. Pra del në pathuat. Do dal, sepse është një punë që të nxjerr lakurish. Nuk ka rëndësi, je djali filanit, motre filanit, babai filanit. Skena të nxjerr lakurish, atje je ti kur del. Kështu që Po, a ke pasur ndonjë rast që gjin që një persona që janë kanë dalë zbuluar, le të themi, pra për shumë kohësh janë, le të themi, janë shfaqur si aktor, pastaj ka dalë në paqë që nuk janë. Tanë ndonjë emër konkret për momentin nuk më vjen, po jam i sigurt që po të filloj të mendohem, ka plot njerëz që e kanë ndjekur, nuk kanë rezistuar dot, sepse nuk është e thjeshtë rezistosh edhe ti jetosh me këtë punë. Unë vetë për shembull jam
i shpërndar dhe jam duke u marrë me disa projekte të ndryshme njëkohësisht për të mbijetuar. Për të mbijetuar, e them në kuptimin e figurshëm, domethënë se s'është aq, por njerëz që i seleksionon vetë tregu janë si pasojë mospasjes të punëve të projekteve dhe ashtu dal nga dal bie dëshira aty duket nëse s'të kërkojnë fillonin mbushmentin edhe vetes pasaj që s'bën ose ndoshta s'kishën kur. Është pak e thellë si mohbet, nuk di çfarë. Duhet di shtaruash, pra ti gjithmonë i gjallë, mund të themi po, me këtë. Po, ajo patjetër. Që të të mbaj. Po kreativiteti të mban. Po, domethënë, duke qenë ti vetë i gjallë, sepse ne jo çdo punë nis nga vetë aktori apo nga vetë aktoria. Puna jonë është të na bjerë celulari. Në momentin që të bie celulari, do ikësh pasaj do shesësh. Do të thotë që nuk je aq i kërkuar dhe nuk ke spikatur, mund të themi. Po për ty ka qenë vështirë në fillim kjo, pra të zhdashur ty që të trokisje në dyert e producentëve ose nuk e di të njerëzve që... Unë nuk kam trokitur kur në derën e askujt për t'i thënë me merë punë se ja ku jam unë. Pa thash, audicione kam bërë sa të duash. Projektet më të rëndësishme që kam realizuar unë dherë tani, kanë ardhur si pasoj audicioneve. Por nuk shuhet trokitje, do më thënë, a i hapet audicioni, ti e i zoti e merë, vazhdojnë dhe. Mora, parasysht të që the, do më thënë, kam patur edhe audicione, për shembull, që jam refuzuar, dhe ka qenë në moment, në një nga momentet më delikate, mendoj për mua. Në shumë se thjesht e tregoj, ndoshta duket kështu si një histori kalimtare, por në momentin që ti e ndjen, kur kam qenë student në vitë të tretë, janë apur audicione në një teatr të Tiranës, dhe kanë fituar shumë student nga akademia që unë i kisha rreth rrotull, ndërkohë unë jo, dhe kam patur një lloj lëkundje, një lloj dileme me veten time. Ore, mos po i mbushur mendjen vetes, edhe po përpiqem dhe po punoj dhe po ndjek të shkollën, po shikoj tani, ja pse unë mos më morr. Dhe i kam patur edhe unë këto lëkundje dhe këto gjërat. Por më ka ndodhur që një dermë është mbyllur, më janë hapur katër të tjera. Dhe kjo është faqja që është kuriozitet. Kjo është faqja që më kanë refuzuar, datën që ka dhënë premierën. Ajo është faqja, unë kam qenë duke luajtur te një teatr paralel me premierë, po në të njëjtën datë. Për ironie. Dhe ja ku je. Po, do me thënë qa është ajotja, është ajotja. Qa është shkruar dhe destinuar për ty, do bëhet, jo pak po e sigur. Duke qenë se dhe ti Eugene ke spikatur dhe me rolet e tua, edhe janë role që janë pëlqyer shumë nga publiku, po këto role që ti ke sjell në spektaklet e humorit. Vetëm një spektakl humorik kam unë. Do me thënë, Koshera e Fustanella. Koshera e Fustanella, përveç se kam dëshuar emrat, por është e njëjta. Po, janë role që i ke sjell ti, janë krijuar nga ty? Po, të gjithë rolet janë të krijuara nga mua. Sigurisht. Nga frymëzohesh ti për këto role? Unë, shiko, humori është, duhet ta kesh në natyrë. Unë jam edhe në jetë, do me thënë, tip hokatari, shakatori në rrethet e mia të ngushta. Dhe është një gjë që të vjen natyrshëm. Unë nuk është se rrit tani të mendohem edhe të them çfarë të gjej një personazh që të pëlqejt apo të jetë kështu apo të jetë ashtu. Jan gjëra që mua thjesht më burojnë, më vjen natyrshëm. Për shembull, rolin e dhorit ti frymëzosh nga dikush? Roli i dhorit është frymëzim pastaj, ka qenë është një dikush, një person i vërtet real nga Kosha që i kanë marrë një intervistë gjatë një Vox Popi, dhe un kam patur një rol në Koshere me Edi Ramën. Dhe ishte një personazh shumë i vogël që duhet të përfaqësonte, duhet të ishte një tip rural i popullit të thjeshtë. Dhe unë i sugjeroj regjisorit të Kosherës, i them që ta bëj si filani sepse imitoj këtë dhe i bëra një provë dhe tha, jo, tha s'do futesh te Rama, tha ta djegësh me tre batuta se ishte vetëm për mbështetës, po të lutem, tha, përpiqu të shkruash diçka dhe ta tentojmë një që ta nxjerrim. Ket historitë e tij ai. Jo, nuk është, jo nuk tregoj problematikat e dorit. Nuk tregoj historitë e tij, unë thjesht i kam marr temperamentin. Temperamentin po të krijosh skeçin e kam fjalën, pra që ta zgjeroje më shumë si aty si futet në punë imagjinata pastaj. Dhe kjo sepse ai nuk është personi i vërtet, nuk është qeros, nuk është me bark, janë shumë elemente. Është thjesht ka marrë thjesht temperamentin, po kam ka për, një lloj stereotipit aty burrit korçar, sepse ai nuk është vetëm ai, në Korçë ka shumë persona aty. Da, ty dhe ti të kemi nga Korça dhe ti e bën më stereotipin, jo vetëm personin. Po. Po për këto vajzat e bllokut. Po nga këto kështu, nga këto frymëzohesh? Ajo pastaj ka ardhur vetë vetë. Se me këtë ke spikatur shumë. Ajo ka qenë personalisht. Ajo ka qenë ka pëlqyer shumë ai Lorenzo sepse ti e bën shumë bukur. Personazhi i parë që kam nxjerrë dhe po vërtet ka spikatur, sa kam patur frikë të nxjerr personazhe pas atij, impaktin që ka patur në fillim në publik, druhesha të bëja diçka tjetër sepse thoja doja kaloj apo do thonë që ky vetëm këtë ditë të bëj. Sepse i mendon njeriu këto në kohën që do të evoloj dhe do të punoj dhe gjithmonë të sjell gjëra sa më të mira.
Kjo nuk ka qen ideja ime si fillim, sepse un këtë personajin e kam thënë edhe në për intervista të tjera, po ta them dhe ty, ka qen personaj djali. Pa. Dhe un u parashita në audicion me këtë personajin. Identik, si që shikon me të njëjtin shëndrim, të njëjtin të folur, thjesht ishte mashkull. Mashkull. Dhe tematikat që trajton të normali kishte të ndryshme. Besi më përzgjodhi gjatë audicionit, bashkë me profesor Altinin edhe skenaristët që ishin në panel kur unë erdha u prezantova në fillim fare para se të fillonin me emisionin. Po, dhe tha pastaj, okay, unë do të të zgjedh ty, po vetëm se duhet të bësh një personazh femër. Profesor Altini pastaj tha, atë që kishe tha po thjesht provoi një herë, domethënë ai është sigurisht i ndryshuam ca nuanca, ca tipare të tjera. Dhe pasare e bërë si bashkëpuni me Besi, me sa u pa dilnit ishi dy mikesha, dy shoqet e ngushtat. Pra që nga e vërtet kjo stereotipi, Eugene, që për një aktor shumë frik, ka shumë frik të kryoj ose të marri një rol tjetër duke qënë se le temi përshakohet nga publiku. Jo frik, po duhet të vija i momenti që ti ndihesh gati. Për shumë lunë tani kam qënë këto kote e fundit duke menduar një personazh të ri, kam shkruajtur 2-3 materiale po t'i mbledh gjitha shënimet që kam hedhur për atë personazh bashkë, edhe si përfundim nuk pata guximin as vetes t'ia lexoja, se s'më pëlqen. Është thjesht një gjë që ti e ndjen, kur je krijues, ti e kupton vetë atë nivelin tënd dhe ku do të shkosh. Po, a ju vjen për të qeshur ju kur e paraqisni këtë gjë tek të tjerët? Pra, e skenoni dot në atë moment, duke qenë se jeni ju ata që e krijoni skenarin, rolin dhe nuk s'na ke parë. Unë ju kam parë dhe realisht mua më ka ndodhur kam qenë në prova gjenerale. Sidomos me për këtë eksperiencën këtu në televizion, do me thëmë, me Besin një dhe me Francin dy, janë partnerët më të mirë që mund t'i bje një aktori si puna ime, do me thëmë, unë ndihem super lirëshëm me këta dy persona, me këta dy kolegë gjëtë këti formati dhe tani, sepse në krijoheshin shumë situata përveç se në materialin që ne kishim shkruajtur, po kur dilim atje e çonim shumë më tej pastaj. Dhe kjo do të thotë një aktor i vërtet. Kjo na shkakton të qeshur atë edhe ne vetë pas here sepse jo vetëm kur fliste partneri, po edhe ti kur nxirje ndonjë gjë që ishte atje sepse edhe kur e shkruan, qesh, kur e ke për herë të parë, më kupton, kur të vjen për herë të parë atje, prap do të zdo nuk do mund të mbash. Por është edhe formati që të lejon, sepse ne nuk kemi kohën edhe mundësinë që të bëjmë prova si në teatr, po themi një muaj e gjysëm bam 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 dhe ti e kopsit edhe nuk do dalësh jashtë atyre kornizave. Plus që këtu nuk është se ai atje jam unë vërtet dhe unë tani jam futur në lëkurën e asaj TikTok se edhe o mami s'po dalë dot. Jo, është Eugene që po bën si ajo, është Eugene që po bën si Dhori dhe kjo të lejon edhe daljen nga personazhi, komunikimin vetë ti si aktor me publikun, do me të nduka e ishur atë maskën erë pasere. Dhe besoj se ka impact të mirë edhe të publiku se dhe njerëzit kam dhe që i duan edhe edhe i përshafojnë këto role, i pëlqejnë këto momentet kur ne kemi në një ngërsh ose kur. Po, dhe duke qenë se ti me këtë rol bëre namin, edhe u pëlqeve nga publiku, po si ka qenë impakti jot me publiku më pas, që të shikonin, të njihnin, si ndihesh, të pëlqen fama ju gjin? Unë urreja, në momentin e parë që ka marrë vesh që do dilja me Besin si dyshe në koshere, nuk kam dashur. Sepse kam patur ca parajykime dhe ca ide të mia, do të them të ngujuara mendoj të fryra dhe nga shkolla, nga mentaliteti që vinim që ne duhet jemi artistë, të bëjmë të merremi vetëm me teatr, nuk na kishin mësuar që mund të bësh art edhe me këtë lloj mënyre, sepse unë nuk ka javë që nuk nxjerr një tematik të caktuar me secilin nga numrat e mi. Përpiqem shumë që secili nga numrat e mi të ketë mesazh. Të ketë një mesazh të duhur. Po, por në fillim unë nuk e dija këtë, më dukej domethënë se kjo bota komerciale më tremte pak edhe fama. Dhe aq më tepër pastaj që dola me Besin edhe publiku, ishte akoma dhe më i madh se ç'mund të më njihnin mua si person, sepse erdhën dhe njerëzit e tij, domethënë shkova dhe në vëmendje edhe të njerëzve që njihnin atë. Dhe fillimi më besoi që nuk ka qenë thjesht, unë edhe sot nuk e dua famën, unë do doja shumë domethënë që njerëzit të më njihnin për atë që bëj atje, po të mos e dinin se kush i bënte. Po ta kisha këtë që në dorë. Nuk e them për klishe ose për ashtu realisht, po jam vërtet tip që pra nuk do që këto, le të themi, dy personalitetet të tuat, pra role që të bën aktrim dhe ti në realitet, të jenë bashk. Ato pra, do jenë bashk, e kupton? Po ose mos të përzien, le të themi, me publiku, jo në kuptimin që po pra, që njerëzit mos me identifikojnë atje, sepse unë jam shumë krenar për ato që bëj, se unë jam ai që bëj ato, dhe Samir që ta din që jam unë ai që bëj ato, sepse është një vlerë për cilë. Po, ndonjëherë nuk më pëlqen kjo ngatrimi, po them, sepse njerëzit, jo gjithmonë e marrin të meshen dhe arrin të ndajnë personajin nga personi. Dhe unë kam patur para gjykime në fillim që më vrisnin, se tani për shembull mund të thonë që atë duan dhe kam 3 vjetë në ekran. Nuk të bëjmë për shtypje komendet. Jam rahur pak me këto, po komentet negative që më vini në fillim, duke qenë se vishesha dhe si femër,
Loj, loj, çfarë të të them? Kanë që komente të tipit lirë se ky bën si femër, nuk të merrnin seriozisht, ka qenë të kjo? Jo se s'më merrnin seriozisht, po nuk bënin diferencën midis aktrimit tim dhe personit, më kupton, derisa un u shfaqa dhe filluan të njohin Eugene-in, ky që jam. Po. Sepse shikonin vetëm atë personazh në fillim. Vetëm atë rol dhe mendonin se ti vetëm atë rol bëje dhe ai rol të personifikonte vetë ty, mund të themi. Po, dhe mendonin se unë isha ashtu edhe në jetë, e kupton, po mua kjo ishte më vriste pak në fillim. Më vriste se mendoja, o bo bo, çfarë mendoj. Deri në momentin pasaj që ti konsolidohesh e krijon atë tënde një rehat dhe pasaj s'të bën më përshtypje. Po fillimi normal që ka pasur. Ke pasur pas sigurinë, pati frikën pse mendove që dole me atë rol? Mendoje se mund të dalim tjetër? Jo, mendoja që dilja me atë rol, po edhe doja, domethënë mendoja Talia, është një punë që unë kam dashur gjithmonë. Krisa se po. Un kam foto që i vogël që bëhesha si personazh, vishesha si njerëz të ndryshëm, imitoja gjithë njerëzit e familjes, domethënë këto kanë qenë fillesat, po këtë lloj formati nëpër masa më të vogla, unë kam bërë gjatë gjithë jetës, domethënë edhe në 9 vjeçare. Unë mësoja skeçet e portokallis përmendesh me 3 personazhe, me 4 personazhe, i mësoja vetë të gjitha dhe ja u thoja shokëve dhe e mësonin duke ja u thënë unë, jo duke e lexuar. Dhe dilim e bënim para klasës për aktivitetet për këto. Në gjimnaz pastaj po ashtu jam marr prap. Domethënë humori, ky lloj formati është një gjë që mua personalisht më vjen natyrshëm dhe pra Dhe prandaj zgjedh ta bëj. Jo për famën, apo për atë. Thjesht unë ky jam. Do me thënë, unë atë gjë e bëj edhe në jetë. Tani pse të mos ja jap ca për masat të tjera dhe të mos e shohin vetëm shokët e mi, po... Ta shikoj edhe një publik i gjerë. Pa tjetër, plus që dhe mendoj se kam dhe gjëra për të thënë, nuk e bëj vetëm për egon time që unë dita bëj këtë punë dhe unë e bëj. Jo, unë dalë në skenë sepse kam një gjë për të thënë. Po, dhe e jep dhe mesaj shumë mirë, sepse ka plot në fakt që e bëjnë thjesht hajta bëjtë rolin unë të mbaroj punë dhe të iki. Kemi dhe rastet të tila. Ama do ndalim fakt tek miqësia jo dhe me Veska Lakun, di që është, më thënë që në dalin të ndetë parë ke pasur atë bashkëpunimin e ti të më të bujshëm, po si është besi si përkra, si mbështetës, sa ja merë ti në konsiderat të gjitha këshillat që ai të ka dhënë? Sa ja ke marrë nga fillimi deri tani? Të gjitha këshillat në konsiderat, unë nuk ja ka marrë as babai tim, po them. Sepse se cili ka atë të tjen. Por, këshillat e ti për mua kanë qenë super të vlefshme dhe ai është shkaktari që unë kam marrë guximin që të shkruaj vetë dhe materialet e mia. Sepse i shkruaj edhe më përpara se me materialet e mia jam paraqitur në audicion. Po kur filluam bashkëpunimin bashkë, më thoshte, hidh në një gjë. Dhe unë i shkoja me 5 faqe material, vetëm broçkulla dhe gjëra kot. Dhe më ka ndihmuar shumë për punën e skenarëve. Do me thënë unë edhe sot e kësaj dite kam parasysh, kur shkruaj kam parasysh këshillat që më jep ai. Ose kur i shkoja, kam bërë një personazh unë Fonsi dhe nxirja me Besin bashkëbisedim si moderator. Dhe i shkoja me atë skenarin atje kur bënim prova dhe më thoshte kjo s'bo, kjo s'bo, kjo s'bo, kjo s'bo. Po çfarë mund të thotë se ke lexuar njërë dhe më thotë mund. Are lok tash po eca ndaj më thoshte. Hajde di unë. Dhe më bënte shumë përshtypje domethënë sa eksperjenca për vojë. Ja, do me thënë vitet e asaj, a i me një ledzim binte si ta redaktonte dhe ku të më orientonte. Për lirshmërinë në skenë pastaj, a ka stërvitja më të madhe se sa një aktori, sa po diplomuar, pa patur kur përvoj profesionale në këtë loj zhaneri, të dal me një nga ikonat e humorit shqiptar, qa të themun? Po, të ka përkrau jashtë mase. Jashtë mase shumë. Dhe përveç marrëdhënies profesionale, shumë parime, shumë ideale, njerëzi lëku, si të thuash, na ka lidhur që në fillim dhe kemi ndërtuar një raport shumë të shëndetshëm edhe me Besin. Duke ditur që është shumë i ngushtë. Duke ditur që këtu në showbiz le të themi shqiptar nuk ekzistojnë shumë miqësitë e vërteta. Po asun asun s'kam interes ndaj atij, as ai s'ka interes ndaj meje. Të thash, na ka lidhur njerëzi lëku. Do me thënë kemi tjetër loj marrëdhënie me njëri tjetërin. As unë nuk shikoj interes të aji, as aji nuk shikon interes të unë. Ne kemi tani u bëviti që nuk bashkëpunojmë më bashkë edhe... Dhe kanë mbetur misia me sush. Po, pa tjetër, pa tjetër. Por në qofë se ti e merë Besin në telefon, cila gjëja e parë që i thua se të thotë? Ma improvizo pak dhe një. Të improvizoj të ashtë... Po, thishtë telefonatë me Besin. Hare rushi, o laku e, dhe qa do t'i thejmë pasaj ku dihëm? Po, loku, o zemra loku, ashtë që ka e pa. Po, por duhet a dim tashmë që Besi, përveç se të ka përkrahur kaq shumë, a ka qenë dhe një njeri për shumë që le të themi të ka sugjeruar ku të punosh, ku të mos punosh, ta marrësh të rolin, mos ta marrësh të rolin, ja ke marrë edhe këto... Shqyrë në fakt për sa i përket punës, se cili nga ne ka drejtimet të ndara, unë i zjedh vetë projektet e mja, nuk kam menager. Në gjithë asaj periudhe që punonit bashkë. Jo, kam qenë i lirë, unë jam elektron i lirë, nuk kam ashtu. Po, pse çfarë sue do kishte Besi të më thoshte mua mos shko ose mos shko. Përkundrazi është shumë mbështetës. Është shumë mbështetës. Është mendon se është një nga të pak artistë që të kam, më thënë që mbështet qoftërin duke qenë se ti ke qenë
Tani nuk e di për të tjerë, po aji po, është po, është për krazë. Nuk a ishëm për krazë vetëm me mua përshka këtë marrëdhënie së të ngushtë që kemi pasur dhe të bashkëpunimit, po edhe me pjesën tjetër të kolegëve të emisionit, gjithmonë, shumë dashamirës edhe, ka qenë motori i emisionit tonë. Po, sepse... Do me thënë, është një merit shumë e madhe ati, jo vetëm për mua si bashkëpunëtor, po për gjithë emisionin tonë që... Ne... Që ka investuar aty dhe ka dhe 100% po, në ti. Do me thënë, falemrit të ti ne kishim një garanci. Altim Basha Beskallaku ishte garancia e fillimit të këti emisioni. Po, por unë kam gjuar plot fakt edhe histori ka shumë aktor të cilu kanë që fillimit e tyre kanë të reguar që nuk janë përkraur nga artist të cilët kanë pritur qoftë një ndihmë të vogël, një indicie, një... A kam patur unë thua? A ke pasur të tila? Kam patur peripecira, po janë gjërat të vogla që unë mendoj që nuk kanë qenë dasha keqë se më shumë se sa mua të më vinin gjërat në momentin e duhur. Më kupton? Sepse të thash ulje ngritje kam patur, mund të kem patur... Një zënë këtë lejtë me dika dhe pastaj nuk kem pranuar në audicion, mund të kem patur zvaritje për të punësuar diku. Të cëshit e inatit, pakënajsit? Ka patur rase që nuk ka marrë edhe pagesën e plot në fillimet e mija. Ka ndodhur edhe kjo? Po. Përshka këse ti ishe i ri dhe nuk të merin ajë seriosisht? Jo se s'më merin ajë seriosisht, më pëse ashtu funksionon, sepse më kishin marrë pikërisht për atë punë. Jo vetë mua, po edhe një pjesë të tjetë. Nuk jam unë i vetëmi që më kanë bajtur lejkët, Krisa. Kjo i ndodhë më shumë të rinjëve? Këto janë vështirësit. Këto janë vështirësit në fillimet e karierës. Shiko, ndoshta edhe i ri mund të mos të ndodhë, po... Po t'i bjesh mbra pause, po nuk e di, unë kam parë të tjera benefite, kam parë të tjera gjëra. Nuk e ke parë fillimisht nga ana monetare, po t'a shmë si e shikon? Rogën e parë që kam marru, do me thënë nga kjo punë, më duke i qudi dhe se kam lëvizur nga banka. Me të vërtet? Nja 6 muaj, po, ajo nuk e preka, të thosha i lehti. Rogën e parë që kam marru, si aktor, do me thënë nga kjo gjë, po, më duke i qudi, më duke shenë si lek të falura, qudi do me thënë që unë të nëzirë lek me një që e bëj për shef. Ja, për këtu është pa. Tani nuk mendoj më kështu, tani e kam kësuar në profesion. Po si e mendon tani? Tani e shikon dhe më shumë nga ana monetare, beqe se po. Tani të thuj e kokën. Tani të thuj e kokën, tani nuk të falju, gjini një që lekësha, po jo. Nuk kam më kështu. Në kuptimin për te shakave, do me thënë që dua meritën, dua haku, kaqë. Por pëse jo, ti tashmi ke kryuar një letë themi reputacionin tënd, imajin tënd, dhjetë se qëfar bënë një gjinit, qëfar nuk bënd, për qëfar është i aftë, qëfar jo. Po, pa tjetër. Por një gjinit, ty të pëlqen të marrë shpiza në filma shqiptarë? Përvec se të këmi parë në teatre dhe në ekranet televizive. Unë e them pa modesti, kam realizuar një nga filmat më të rëndësishëm të kohës të fundit, të viteve të fundit që është xhiruar në Shqipëri. Kemi pasur edhe premierën në Black Night Festival në Estoni, që ishte festival mbar kombëtar, do me thënë, regjizor Fejdon Papa Michael, i mirë njohur në Hollywood, me audicion jam përzjedhur edhe këtu dhe kemi xhiruar në Greqi këtë filmin, dhe pritet nuk di datë të sakt ose ashtu që të vi edhe në Shqipëri të shfaqet premiera. Aman edhe shikojmë një xhinin në një super film. Po, a doja ta thoja këtë dhe a kam qef të marr pjesë në filma të tjerë pasaj që të kthem te pyetja jote? Po, kjo është puna ime. Unë domethënë dua shumë edhe televizionin, edhe teatrin, edhe filmin dhe fal Zotit kam ditur si ti balancoj, ndoshta edhe më ka ecur sepse shpesh aktorët profilizohen diku. Ndërkohë që unë në këtë moment që po flasim e kam këmbët e të treja. Po, jetë të treja, po, a nuk të të shfokuson kjo praja? Del do ti menagjosh të gjitha këto punë që mund të bësh? Po, pa tjetër që... Se ti ke disa role ke fustanela, mund kesh një role të miti, një role një teatr, si a del? Nuk është se këtoj i kam të gjitha një kohësisht, sepse për shumëll do mbaroj, sa po të mbarojmë gjirimet e fustanelës, unë filloj një shfaqe. Teatri, më kupton, dhe nuk është se i kam, më ka ndodhur edhe që ti kem paralelisht, e kam bërë edhe korshën vajti ardhje ditë për ditë, vjetë. Ka ndodhur edhe kjo. Ndërkoj që kishim gjirimet e korsheret, unë kisha shfaqe në korsh, isha i detyruar të shkoja, vija këtej për prova për gjirime, njësë është aprap, bëja prova në korsh, vija prap të nëjësër më në Tiranë. Dhe kjo për ty si duke ja tëre? Nuk e ndjeje për shkak të dëshirës që ke për... Jo, unë kështu duha ta kem gjithë jetën. Që dëshiron ta kesh? Në momentin që unë s'kam ritëm, nuk kam ndodhi, ose do ja gjej vetë, ose do mbyllem brenda, më ndodhin në njerë këto fazat, pas taj që të këto fazat e pauzës. Nuk më bëjnë mirë mua si person, duha të jemi gjithë kohës duke u marrë me diçka. Dhe një vizje dhe aktiv, ose për ndryshe të nga demoralizohet Eugene-i, nuk ka mas frumëzim as për role për asgje. Zero. Ta shumë Eugene, kemi ardhur në një moment fakt që mua më pëlqen që personajëve të suarve të mija bëj, të komentojmë disa personajë aktor të njohë, marë Ermal Mamaqin, që fre komenti ke për Ermal Mamaqin? Ermal Mamaqin, nuk e di, no comment. No comment? Qa komenti mund të kemë, më ka pëlqyer, e kam pëlqyer si aktor, e kam ndjekur,
Ndërsa tani nuk e di, them të drejtë, nuk e kam shumë ide në çfarë bën me këto vokal coach, me këto trajnimet e tia, me këto gjëra, s'jam i prirur drejt aty. Kemi Davis Muslimi. Është ideali portokallist? Po. Po. Nuk e njoh, nuk kam. Të gjitha janë aktorë, çfarë kanë përzgjedhur unë, pra, le të themi janë të njëjtës fushë. E kuptoj, po shumë mirë suksese. Është e di që është aktor i ri, kam parë një dy numra të tij të portokallia, i uroj më të mirë. Okej. Kalojmë te një tjetër personazh. Mendim nuk kam se s'e. Ok, për person... Shiko, Salsano Rapi. Salsano Rapi. Salsano në kam qef shumë pastaj, po. Të pëlqen si aktor? Po, më pëlqen si aktor, Salsano, vërtet shumë. Ka një loj... një loj finese, ai humori i ti. Plus që edhe unë jam rritur me këto loj figurash. Po, ma the, ku ke qeni bukële një që... Po, i kam ndjekur shumë. Okay. Visiani. Visiani nuk thejnë, nuk futet të aktor të mitë preferuar, se kam që. Do me thënë, nuk ja ullë vlerat, ka bërë shumë, ka emrin e ti, ka karirën e ti. Është dikushi, është dikushi. Në preferencat e mija nuk hynë, po nuk po them që zbën, nësës. Jeshtë, po për ndaj jemi këtu, për ne po ta komentojmë. Po, po, pa tjetë. Tek Albano Bogdo. Albano Bogdo. Vulgar më duket pak, me thënë të drejtë, nuk hynë fare në preferencat e mija. Nuk është në preferencat e tua si aktor. Jo si aktor, se... Ma dje në natë që bërë. Natë që ka përcjellë, natë që e kam dikurë. Agron Llakaj. Agron Llakaj, shumë respekt. Ka goxha vite, është një nga aktorët në fakt që ka marrë mjaft role, ka bërë pothuajse të gjitha rolet e mundshme. Po, po, tish. Florian Binaj. Florian Binaj, respekt edhe për Florian Binaj, po edhe ai mbetet një nga më të mirët. Një nga më të mirët, kemi... Tjerë kemi Gent Azizi. Po, Gent Azizi edhe me Gentin kam marrë një shumë të mirë, kemi punuar edhe një shfaqje së fundit me bashk. Po, gjeni e shikojmë shumë në shfaqje teatrale. Po. Nice. Eci. Eci të aktorit tjetër. Rezart Veleshnja. Po, edhe Rezarti për imitimet, një nga më të mirët. Pra, hy ka në listën tënde. Si? Hy në listën tënde të aktorve që preferohen. Duhet dim në fakt që kemi... janë aktorë që mund temi në fakt një pjesë e tyre kam për dhe role vajzash. Salsano. Salsano. Kusht tjetër? Ka bërë dhe Flori, Agron Llakaj, Agroni, pra jam të gjithë. Po, a të bënë kjo një aktor të mirë, kam gjuar në fakt që një aktor i mirë është nëse bënë dhe një rolë femre. A është kjo sekreti apo jo? Një aktor i mirë është ai që i bënë të gjitha rolët. Që i bënë të gjitha rolët, duke që nëse rolë i femre është pak i dështë. Një aktor i mirë është ai që edhe mashkullin e qonë për tej, do me thënë e bënë interesant për publikun, se ashtu marru një djala në nga lagja, i ve një paruka, i veshim një fustane dhe do qeshështi se do shikosh transformimin e një mashkullin e një femër dhe është ai impact i parë, po puna është se si e bënë. Dhe është e njëjta gjë, si të luash një femër, si të luash një mashkull. Je ti aktori që po shndërrohesh si dikush tjetër. Nuk është se po bëre femrën një i mirë, po s'bëre... Ai që është aktor i mirë, di ta marrë çdo rol edhe ta bëj ti shkoj. Po, pra duhet të gjej veten, thuati, nuk mund të bëj një rol po nuk e ndjeu realisht. Por duhet të themi Yuxhin në fakt që ti të gjitha rolet e tua që i ke bërë i qan. Faleminderit. Janë role që realisht ti shkëlqen të gjitha dhe pikasin mund të themi, mua që më ka pëlqyer. Dhe pse ke kaq shkoja për shumë roli i vajzës së TikTokut që ti bën ka kaq shumë kohë dhe vazhdon ende dhe pëlqehet dhe pëlqehet dhe pëlqehet. Dhe unë të uroj shumë suksese. Të falenderoj. Sepse shpresoj që ti shkëlqesh akoma dhe më shumë të shikojmë dhe në filma, pse jo, dhe te filmi që mund dalë shumë shpejt. Po, shpresoj edhe unë me zipa të vinë në dimension tjetër. Po, sigurisht që do juftoj, do e vetë të madhe fare. Do e vetë të madhe fare. Ju gjinë kemi rritur drejtë fundit. Faleminderit Krista, do edhe unë të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Më vjen mirë, domethënë që jemi një brezje vajzëre dhe po e shikoj domethënë që përmirësohesh dhe po ecën dita ditës, edhe uroj dhe shumë suksese për ty dhe të ngjitesh. Shumë faleminderit. Unë vlerësoj shumë se ti ke disa vite më shumë se unë, pak në pjesë e ekranit dhe ja din të gjitha gjërat. E pra, dashurmish, kemi mbërritur në fund të programit për ditën e sotme. Bashkë do të qemi sërish nesër në të njëjtin orar, në të njëjtin televizion, me mua Krisën duke pritur këtu në të njëjtin stacion. Dhe mos harroni të qëndroni në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar. Deri atëherë, mirupafshim!